Dhe doja të shpreja mirënjohjen e madhe që kam për prindrit e mi, pas gjithë këtyre sakrificave dhe vështirësive që kanë kaluar në jetë. Ata kur nuk janë dorëzuar, por gjithmonë kanë thënë, doja dalim ban, do e gjejmë një zgjidhje si ta të i kalojmë dhe këtë vështirësi. Ata për mua janë heronjt më të mëdhej që mund të ekzistojnë në këtë botë. Dhe për këtë arsye, dashuria dhe respekti që kam për ta është i pamas. Dhe shpresoj që ndonjë ditë dhe unë t'i bëj ata të ndjehen krenar se çfarë fëmijë kanë.